Përshëndetje nderuar televizionistë, ky është edicioni i lajmeve në televizionin 4 Plus. Rritjes së çmimeve këtë fundvit është shtuar edhe gjeli detit. Edhe pse ka rritje të çmimit, qytetarët shprehin se gjeli detit është i domosdoshëm në tryezën e festave të fundvitit. Për më tepër, ndjekim kronikën. Çmimi i gjelit për këtë vit ka pasur rritje në krahasim me vitin e kaluar. Arsyeja e rritjes së çmimit sipas qytetarëve është se këtë vit nuk ka shumë gjela deti, edhe vitin e kaluar ka ndikuar pandemia e cila ndikoi shumë tek të gjithë, sepse nuk u lejuan që gjelat e detit të shkonin jashtë. Pavarësisht rritjes së çmimit, këtë vit qytetarët shprehen se do ta blejnë gjelin e detit sepse është simboli i tryezës së vitit të ri në të gjithë familjet shqiptare. Qeveria edhe këtë vit ka vendosur që t'i shpërndajë pensionistët me 500 lekë, çka do të mjaftonte për të marrë një gjel për vitin e ri. Me 8000 lekë po i shesim si vjet. Këtyre vjetës e kemi shqitur edhe më lirë. Por si... Në basë më shumë shqitje vitin e kaluar o po tani? Vitin e kaluar nuk patëm shqitje shumë, sepse ishe pandemia dhe nuk ikën jashtë shtetit, edhe në Angelën i kemi shqitur me 4-5 mijë lekë. Po me gjithë atë të pakë morëm lekët e tona. Kurse për si vjet, u rritë shpenzimi dhe ka vajtje 25-50 mijë lekë kujtalimisit. Për si vjet dhe kemi falementuar. Me shtati kam shqitë. Vim denjë. Pima të në kavaja. Më mirë këtë vit apo viti që shkoj? Më mirë këtë vit. Gjelet e balagatin fakt reale janë më të shishën për arsye se hanë ullin këto. U shjerë me ullin. Për ne i ka vajtë dhe qëmimi ka i 70 vjetë, se për arsye se dhe misër ka vajtë 50. Kjo vjen në rëna lartëre. Të shojnë? Me qa pasarës? Qa që, të përqenjë? Po e mirë ishë për shpuna lekut. Po e të shikojnë, me sa? Me 8. Me 8, Da marim nga keqa. Asë një vitë. E, një vitë, da marim. Qa të bajmë? Tirana është bërë qëndra e takimit Ballkani Hapur. Në këtë takim morën pjesë kryeministat e tre vendeve, të Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe të Serbisë. Ata nënshkruan disa marrëveshje për bashkëpunimin midis këtyre vendeve. Kryeministri Edi Rama ka pritur presidentin serb Aleksandar Vučić dhe kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev në Pallatin e Brigadave mëngjesin e sotë. Në fjalën e tij në nisjen e takimit në kuadër të Open Balkan, kryeministri Edi Rama nënlizoi rëndësinë e kësaj nisme për vendet e rajonit, duke i bërë thirrje vendeve të tjera që të bashkohen. Komisioneri për zgjerim Oliver Varhelei ka qenë i pranishëm online në mbledhjen mes tre vendeve të Ballkanit Perëndimor në kuadër të procesit të Open Balkan. Ai ju përgjigj pyetjes së Ramës për Open Balkan duke thënë se Bashkimi Evropian mbështet çdo bashkëpunim rajonal, përftoi tre shtetet e tjera si Bosnjë Hercegovina, Kosova dhe Malizi që t'i bashkojnë kësaj nisme, pasi sipas tij përfitimi ekonomik i tyre do të ishte shumë i madh. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev informoi se do të jetë pjesëmarrja e tij e fundit e drejtpërdrejtë në këtë nisme. Ai theksoi se kryeministri i ardhshëm i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski është plotësisht dakord me këtë nisme dhe do të vijojë punën e nisur nga vetë Zaev. Në këtë takim u nënshkruan 5 marrëveshje të cilat janë: një treg i përbashkët dhe i lirë pune mes Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut, ngritja e një skeme të përbashkët ndërlidhje elektronike e identifikimi për qytetarë në Ballkanin Perëndimor, marrëveshje ndërqeveritare mes Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut për bashkëpunim në fushatën e veterinarisë, marrëveshje Shqipëri-Serbi për njohje e ndërsjellë të operatorit ekonomik për siguri, marrëveshje Shqipëri-Maqedonisë së Veriut për njohje e ndërsjellë të operatorit ekonomik për siguri. Ish-kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha dhe mbështesit e tij organizuan dje në mbrëmje një protestë kundër projektit Ballkani i Hapur dhe vizitës në Tiranë të presidentit serb Aleksandar Vučić. Berisha tha se kjo sotmja është e para e një serie protestash kundër qeverisë së kryeministit Rama. Ish-kryetari Sali Berisha dhe mbështesit e tij organizuan dje në mbrëmje në Tiranë një manifestim proteste kundër projektit Ballkani i Hapur dhe vizitës në Tiranë të presidentit serb Aleksandar Vučić, i cili së bashku me kryeministrin Maqedonas Zoran Zaev dhe atë shqiptar Edi Rama do të zhvillojnë takimin e radhës të këtij projekti. Ndërsa ndodheni një betejë të hapur me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, të cilin e konsiderojnë të shkarkuar pas kuvendit të thirrur në 11 dhjetor dhe referendumit të organizuar të shtunën, mbështetësit e zotit Berisha u mblodhën në oborrin e selisë së PD-s. Në pritje të mbërritjes së ish-kryetarit Berisha, ata shpërthyen her pas herë në thirrje kundër zotit Basha. Prandaj të gjithë së bashku drejtuan në këmbë nga selia e qeverisë ku ishte ngritur edhe një podium. Në fjalën e tij, zoti Berisha theksoi se kjo e sotmja është e para një serie proteste kundër qeverisë së kryeministrit Edi Rama, duke theksuar se në këto 8 vite shqiptarët u vodhon në plaçkitë më shumë se të gjithë qytetarët e tjerë të Evropës. Pasuria publike u shndërrua në pasurinë të ministrave kleptokrat e të kreut të qeverisë, u shpreh ai duke përmendur aferën e incineratorëve që ka grabitur shqiptarëve 430 milion euro. Kosova dhe Danimarka nënshkruan një marrëveshje sipas së cilës shteti danez do të marrë në shfrytëzim
për një periudhë 10 vjeçare qendrën e paraburgimit në Gjilan. Kosova pritet të përfitojë 210 milion euro nga Danimarka e cila do të financojë sistemin e drejtësisë dhe projektet e energjisë. Kosova dhe Danimarka nënshkruan të hënë një letër qëllimi sipas së cilës shteti danez do të marrë në shfrytëzim prej një periudhë 10 vjeçare qendrën e paraburgimit në Gjilan, rreth 45 kilometra në lindjen e Prishtinës. Ministrat e drejtësisë të dyja vendeve nuk shpalosën hollësi të marrëveshjes, pasi që sipas tyre e njëjta pritet të vazhdojë të diskutohet. Zyrtarët e Ministrisë së Drejtësisë kanë thënë se Kosova pritet të përfitojë 210 milion euro nga Danimarka, e cila do të financojë sistemin e drejtësisë të Kosovës dhe projektet e energjisë së ripërtëritshme. Ministra e Drejtësisë Albolina Haxhiu tha se marrëveshja është një shenjë e bashkëpunimit të ngushtë ndërmjet Kosovës dhe Danimarkës, dhe sipas tij, këtë marrëveshje do ta përfitojmë të dyja palët. Në shërbimin korrektus të Kosovës janë diku gjithsej 2500 vende, i kemi 700-800 vende të lira dhe kemi marrë përsipër që t'ju gjendemi mbretërisë së Danimarkës në këtë sfidë me mungesë të kapaciteteve. Por duhet me shtu faktin këtu që do të vlejnë ligjet e Danimarkës, sepse Danimarka vetëm do të merë në shfrytëzim apo me qira qendrën e paraburgimit në Gjilan. Kritikët e marrëveshjes në Kosovë të rrihen dhe vërejnë se vendi ka mungesë të mundësive dhe burimeve për një marrëveshje të tillë. Praktika të tilla janë zbatuar në vendet evropiane edhe më parë, përfshirë Norvegjinë dhe Belgjikën që kishin marrë me qira Shelburgu në Holandë. Kina dhe Rusia kanë filluar të bashkëpunojnë në teknologji për të zhvilluar një sistem që do të rivalizonte sistemin amerikan GPS të navigimit satelitor dhe atë evropian Galileo. Rusia, Kina dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë midis disa vendeve që zhvillojnë raketa hipersonike me një shpejtësi 5 herë më e madhe se ajo e zërit. Kina dhe Rusia kanë filluar të bashkëpunojnë në teknologji për të zhvilluar një sistem që do të rivalizonte sistemin amerikan GPS të navigimit satelitor dhe evropian Galileo. Një analizë thotë se ky është një shembull se si Moska dhe Pekini po ndjekin lidhje më të ngushta ushtarake dhe strategjike me ndërlikime të mëdha për sigurinë globale. Në fillim të këtij viti, Kina ra dakord të lejojë në territorin e saj stacionet e monitorimit toksor të sistemit të pozicionimit rus GLONASS. Këto stacione janë një komponent kyç për pozicionimin global. Nga ana tjetër, Rusia ra dakord të lejojë stacione toksore për sistemin Baidu të Kinës. Stacionet të tilla toksore janë të pambrojtura ndaj hakerimit, dhe marrëveshja reciproke tregon një nivel në rritje të besimit dhe bashkëpunimit midis Moskës dhe Pekinit. Satelitët janë një tjetër komponent në navigimin global. Sistemi Baidu i Kinës përdor 35 satelit për të siguruar përdoruesve një pikë referimi në tokë me një saksi prej rreth 10 metrash ose më të saktë për përdoruesit ushtarak. Sistemi GLONASS ka më pak satelit në orbit. Do të duhet kohë që të ndihet ky bashkëpunim në sistemin e navigimit satelitor. Rusia, Kina dhe Shtetet e Bashkuara janë midis vendeve që zhvillojnë raketa hipersonike me një shpejtësi 5 herë se ajo e zërit. Moska thotë se Shtetet e Bashkuara nuk pranuan të angazhohen në një traktat hapësinor të përbashkët ruso-kinez. India ka blerë gjithashtu sistemin rus të mbrojtjes raketor S-400, një përpjekje për të konkuruar fuqinë ushtarake të Kinës dhe një tregues i kompleksitetit të marrëdhënieve strategjike me një rënd botror që po ndryshon. Pasi dokumentat të brendshme të kompanisë Facebook u shpërndan gjithësisht mediave, vazhdon të jetë në pikpyetje se si do të ndryshojë ky rrjet social. Kompania Facebook tha se kishte probleme me programin e saj që gjurmon në përdorimin e fjalorit të gjuhës së urrejtjes. Pasi dokumentat të brendshme të kompanisë Facebook u shmendën njerësisht mediave, vazhdon të jetë një pikë pyetje se si do të ndryshojë ky rrjet social. Muajin e kaluar, ndërsa dhuna përfshiu Izraelin dhe territorit palestineze, aktivistët palestinezë u ankuan se Facebooku kishte bllokuar shumë prej postimeve dhe llogarive pro-palestineze. Kompania Facebook tha se kishte probleme me programin e saj që gjurmon përdorimin e fjalorit të gjuhës së urrejtjes. Por disa muaj më vonë u shfaqën të dhëna se punojësit e kompanisë kishin shqetësime më të thella. Pasi një ish punonjës bëri të disponueshme dokumentat të brendshme të kompanisë Facebook, versionet përsisht të rishturat të dokumenteve që mori Kongresi ju dhanë edhe disa organizatave të medjave. Disa dokumenta tregojnë se si punojësit shprehin irritimin me praktikën e zakonshme të shtypjes së fjalës së lirë në rajon. Një raport i të drejtave të njerëzit konstatoi se kompania Facebook nuk ndali përdorimin e shërbimeve të saj për të ngjallur ndasit dhe dhunën. Një situatë e ngjashme që ndodh në vende si Etiopia, thot zonja Hauge, ku qarkullon keq informimi dhe gjuha e urrejtjes, pasi kompania nuk ka sisteme për të diktuar postimet e dëmshme në gjuhët kryesore. Ligjvënësi në mbar botën po debatojnë se me çfarë rregullash duhet të qeverisë Facebooku, dhe aktivistët duan që kompania të publikojë informacione të mëtejshme. Kompania Facebook, e cila ndryshoi rishtazi emrin e saj në Meta, është shprehur prej kohësh se synon të bashkojë botën më shumë. Sfida është se si mund të realizojë këtë në mënyrë të sigurt. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur. Faleminderit për mendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.